Kapça të kapësh, balla si rama, lëshon para lajmërimin e rënd. Të goditën grupet kriminale, tregon rastin e Gjirokastrës. Kreu i grupit të Partisë Socialiste Tauland Balla ka mbajtur të njëjtin qëndrim me kryeministin Rama sa i përket gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk e kalojnë dot procesin e vetingut. Në tryezën e Këshillit Kombëtar të Integrimit ku po flitet për luftën ndaj krimit organizuar, Balla i cilësoi këta gjyqtarë dhe prokurorë si grupi kapça të kapësh. Emërim ky i vënë më herët nga kryeministri Edi Rama. Të goditet grupi kapça të kapësh. Atyre prokurorve që e din mirë që nuk e kalojnë vetingun dhe që po shfrytëzojnë pozicionet e tyre për të dëmtuar besimin e shqiptarëve te drejtësia. Nuk është një rastësi që ky Këshill Kombëtar Integrimit krijohet në një moment kur kemi një rritje të dhunës së grave. Duhet të ndryshojmë edhe masat që duhet të merren, siç është rasti gjyqtarit të Gjirokastrës me paturpsi, i cili në vend të merrte masa për ndalimin e dhunuesit merr masën ndaj motrës dhe nënës së dhunuar nga një person i rrezikshëm. Shqipëria ka bërë hapa të rëndësishëm të luftës kundër korrupsionit. Për këtë çështje duhet të raportojë dhe ministri i brendshëm dhe prokurori i përgjithshëm, ka thënë Balla.